në aliancë. Duhet në ngrohet në aliancë, përshka që Amerika është njëfë në Rusi, e me aliatët e Rusisë. E që a përpara në veri, veriu në verit, do të bo bashkë me Amerike. Jo se ne nuk di me mbrojt verit tonë, jo se Serbia, terroristët e Serbisë, mujt me rezikue ato që është mërije në të natën e 17 shkutit e 2008-ës, po për shkak që ne të shirojnë me kryu edhe ma shumë fitore në tarën, që pjesë e kësaj aleanse, do të me jesë bashkë. Sjelja e këtaj qeverisë, duke kryu e shvillu më shbesim, me alatët e sigurisë, nuk po flasim në një takim që kërë me dyrë në bjullëra, bon me thonë jo shumë herë, për propaganda kundër përfaqësuesve të shtetit Amerikës, veprimet mosbesuese, pastaj mungesa e vullnetit me mbajtë rreshtin, nuk është gjëbim Kosovës e shqiptarë një minute, asë një herën, pra, ja bëj me dije tonë, edhe aty në qeveri, edhe Serbisë, që s'mujnë kërkush me rezikue, asë një tonë, Kosovës, asë verim, edhe terroristave sërbë, në tregojnë që njërë dur për i Kosovës, në cilës do pjesë Kosovës, cilës do plonë të Kosovës, por një kosisë e njerëzve të dojnë, njërë dur prej trahtisë në e radhve tonë.